Moderatorja e njohur Kiara Tito e ftuar në emisionin Ndryshe në Top Albania Radio me Salsano Rapin dhe Elona Duron ka ndarë detaje nga jeta e saj personale dhe profesionale, si dhe projekte që do të vinë së shpejti. Në bisedë me Salsanon, Kiara tregoi se në fillim ka pasur shumë momente duke qeshur me Luizin gjatë eksperiencës në Big Brother VIP, por me sa duket si çdo çift ka nisur edhe zënkat e zakonshme. Kur u pyet për ndihmën që Luizi i jep për vajzën e tyre, ajo u përgjigj se është shumë i përkushtuar si baba, madje kujdeset për shëtitjet e saj. Moderatorja shtoi se nuk është natyrë xheloze, pasi e di që xhelozia në një marrëdhënie sjell vetëm stres dhe probleme. Ajo tha se tashmë ata njohin shumë mirë njëri tjetrin dhe fokusohen tek familja dhe projektet e tyre, duke shmangur të merren me çështje të vjetra apo fjalë të kota. Për sa i përket Big Brother VIP, Kiara u shpreh se nuk i pëlqen të rikthehet tek ajo periudhë, pasi beson se jeta duhet parë përpara dhe jo të ngelet në të njëjtën vorbull.